Kur i vendos në dëgjuesit edhe futesh me atmosferën e lojës, duke thënë se je ta themi në një stadium apo në një eveniment të çfarë do sporti që komenton. Zakonisht kur kemi transmetim brenda ditës, ne përgatitemi 1 orë gjys, eventualisht 2 orë më herët. Edhe është e pamundur mos me i ta themi mësu gjithë emrat e lojtarëve, ti të shikuesi mos me transmetu ndoshta pjesën e tifozit. Unë nuk e kam çështje problematike. Kur hi në këtë kabinë, unë futem në profesionin tim, nga sa shumë e rëndësishme që në këto ndeshje interesante, fundi me qenë shumë më energjik se sa që ka qenë fillimi. Do ta nis një tjetër aksion në sekondat e fundit për skuadrën e Auxerre. Goditja nga distanca, mirë po, qëndrore kjo për portierin. Absolutisht, sidomos në ato muajt e parë, për shkak se tash komentimi edhe këto transmetime drejt drejta janë një punë me shumë përgjegjësi. Pra, marja gabimit është shumë e vogël, mos themi fare, nga se ato gabime nuk përmirësohen siç është ta themi në story të ndryshme ku bëhet incizimi edhe mund të kthehen ta themi disa sekuenca mbrapa. Ka qenë sfiduese për shkak se normalisht ajo rrjedhshmëria e fjalëve, ritmi, pastaj emocionet, ambienti, kabinat zakonisht janë këtë format, disa më të vogla, disa më të mëdha, të japin një përshtypje që je në atë ambientin e mbyllur, mirë po kur i vendos në dëgjuesit edhe futesh me atmosferën e lojës, duke thënë se je ta themi në një stadium apo në një eveniment të çfarë do sporti që komenton. Realisht ka qenë sfiduese, mirë po siç e potencova, kemi pas njerëz shumë profesionist mbrapa, si çdo komentator që janë nis, ka ta themi atë marzhën ku mundet me gabu në disa situata e pastaj me provoj normalisht gjitha këto mësohen. Zakonisht kur kemi transmetim brenda ditës, ne përgatitemi 1 orë gjys, eventualisht 2 orë më herët, vim te kjo pjesa ku pisheti këtu. Kjo është kabina, kemi ta themi një laptop ose një kompjuter ku na fillojmë me i kërku ta themi disa prej informatave të fundit, nga se shumica e ndeshjeve, informatat kryesore bazë i japin 1 orë ose 2 orë para ndeshjes, ta themi cili lojtar është i gatshëm, cili ka me lujë, cili mundet me qenë i lëndum gjatë asaj pjesës së stërvitjes, teksa ato statistikat bazë, ta themi renditja, sa pikë ka, cilat janë fitoret, këto mundemi me i përgatit, ta themi edhe paraprakisht në shtëpi. Mirë po ideja është që me hi me një pothuajse informacion të plot, cilën ti kemi ushqyer shikuesin për gjatë 90 minutave. Realisht kjo është pyetja më shpesh që prej ku kam fillu me qenë pranë këtë profesion, shpesh ma bojnë a ju dalin emrat aty poshtë, apo si i mbanin mend gjithë këto emra, për shkak se siç e potencova, diku janë 300 transmetime që mesatarisht një komentator i një platforme i cili arrin me i komentu disa sporte, kur i ke 300 ndeshje në vit, pothuajse 80% të ditëve të vitit, është shumë problematike gjithë ata lojtarë me i mbajt mend. Mirë po, mos harrojmë që ndeshjet fillojnë të u përsërit. Për shembull, bjen një skuadër me komentu 12 herë, 15 herë në vit. Edhe është e pamundur mos me i ta themi mësu gjithë emrat e lojtarëve. Po në ndeshjet e futbollit ndërkombëtar, mund ka rastis me komentu shpeshherë edhe kombëtarën që e pëlqej, edhe skuadrën që e pëlqej. Ideja është që ti të shikuesi mos me transmetu ndoshta pjesën e tifozit. Unë nuk e kam çështje problematike. Kur hi në këtë kabinë, unë futem në profesionin tim, edhe mundohem me marr profesionalizmin në ta themi marrjen më të lartë. Në momentin që unë nuk kisha mujt ta themi me komentu një skuadër të cilën unë kam simpati, atëherë kisha komuniku te përgjegjësi unë edhe kisha thonë mos ma le se realisht mundem me tingëllu si tifoz i asaj skuadre. Po jemi te pjesa e vazhdimeve, siç thot populli në fjalën ta themi baksuz, unë jam pak baksuz në këtë pjesën e vazhdimeve, nga se 1/3 ndeshjeve mu më shkojnë ta themi në lojën shtesë, sidomos ndeshjet e basketbollit, normalisht janë të lashme. Sidomos kur po kemi ndeshjet pas mesnatës, ndeshjet NBA, të cilat realisht për kohën tonë lokale është shumë e vështirë me i komentu, nga se janë pas mesnate edhe ajo pjesa ku ne realisht jemi në gjumë, edhe din që ka pak shikues që të ndjekin, vetëm ata apasionant
më të mëdha të basketbollit, edhe kur ndeshja shkon në vazhdime, domethënë zgjat diku 3 orë, është realisht shumë e lodhshme. Edhe pse kjo vazhdimet absolutisht e ka pastaj atë atraktivitetin, nga se është ndeshja shumë dinamike, shumë interesante, edhe ndoshta që ky mix të mban gjallë që ti mos më humb energjinë, nga se është shumë e rëndësishme që në këto ndeshje interesante fundi me qenë shumë më energjik se sa që ka qenë fillimi.